Mirë, sot në Kosovë është edhe Ministri Punëve të Jashtme i Turqisë, Hakan Fidan. Turqia ka edhe drejtimin e misionit të KFOR-it gjatë kësaj kohe, ndërkohë që vizita e tij pra vjen edhe pak ditë pas arrestimit të atij qytetari nga Kosova si një pjesë e Mossad, shërbimi sekret izraelit, por edhe në ditën kur pritet pra që edhe bllokimi pikave kufitare e të tjera. Po, është e vërtet që do kemi vizitën e krye diplomatit turk, por unë besoj që shumë ndoshta temat që mund të jenë shumë të prekshme në takimet që ai do të ketë me liderët kosovar mund të kenë bëjnë me atë çfarë patëm ne pak a shumë para dy apo tri dite, këtu ishte drejtori i agjencisë industrisë ushtarake, ku normalisht zoti Kurti bëri të ditur që Kosova normalisht do të vazhdojë që atë blej materiale ushtarake armatim nga Turqia, ku pastaj ai kishte një takim edhe me drejtues të FSK-s, si ata politik, si ata ushtarak. Kështu që besoj që më shumë mund të jetë temë diskutimi kjo dhe bashkëpunimet në situata të tjera, në çështje të tjera, duke mos përjashtuar normalisht edhe rastin e Liridon Recepit, që deri diku duket pak çesharak si rast, por të paktën dyshimet e autoriteteve turke janë ato që janë dhe normalisht do duhet që trajtohej në mënyrë institucionale edhe ashtu si duhet. Por mesazhet e kanë normalisht. Jo, Kosovë, vetëm pak. Mesazhet e Hakan Fidan në Maqedoninë e Veriut vetëm një ditë më parë duket se kanë qenë të drejtë. Për drejta edhe sa i përket tentativa apo deklaratave të herë pas hershme të përgatitjes për një farë dhuna apo për një farë konflikti në Kosovë, ai ka thënë që as dhuna, as lufta, as konflikti nuk mund të zgjidhin çështjen mes Kosovës dhe Serbisë më. Pra duket se ka qenë një mesazh edhe për Serbinë. Absolutisht, unë absolutisht. Kjo nuk ka dyshim. Prandaj i thash se këto mund të jenë dy temat që ai do të ketë në këto takime, por domosdoshmërisht se nuk përjashtohet as pak situata e sigurisë dhe roli që ka momentalisht Turqia, duke qenë se siç e thatë edhe ju, komandanti i KFOR-it, por ai forcave të NATO-s në Kosovë vjen nga ky shtet dhe domosdoshmërisht ka një rol të rëndësishëm. Ajo çfarë mund të themi është se Turqia përtej, po them, diskutime që kemi pasur edhe më herët shpesh se nuk e shoh si një partner vetëm të Kosovës, sepse në fund ditës ajo ka interesat e saj edhe në Serbi edhe në Maqedoni dhe gjithandaj Ballkanit. Dhe normalisht tentimi i saj gjithmonë ka qenë që të rikthehet në Ballkan, ndoshta si dikur, vetëm tash përmes ekonomisë dhe çështjeve të tjera. Prapë them ka ditur të jetë në krahun e Kosovës në raste të vështira, kështu që edhe në këtë rast unë besoj që edhe krye diplomati turk do ta rikonfirmoj, po them, këtë qëndrim të Turqisë, por po ashtu jam shumë i sigurt që do të çojë mesazhet e njëjta, bile mos edhe më të direkte, do të thoja kur të bëhet fjalë për eventualisht mundësinë e një ecënimi të sigurisë apo edhe ndonjë konflikti, duke pasur parasysh se bie nën përgjegjësinë e një ushtaraku të lartë nga vendi i tij në rast se diçka ndodh, po them, ditëve të sotme në veri, apo eventualisht mund të kemi për i përsëritje në një banjska dyshi, apo qëfar do tensioni tjetër që mund shkaktoj probleme edhe për KFOR. Kënë do një informacion cila është agenda kanë Fidan në Kosovë? Pakten nuk është se kemi deri më tani në një agjend, por fillimisht është prit nga zonja Gërvalla, nga homologja e ti, pastaj i sigurt që do të ketë takime me liderët e tjerë, siç ndodhi pak a shumë edhe dje me krye diplomatën finlandeze, e cila përveç takimit me zonjën Gërvalla pa u prit edhe nga presidentja edhe nga kryeministri i vendit. Kështu që duke pas parasysh edhe marrëdhëniet pastaj të afërta që ka populli turk dhe shteti turk me Kosovën, jam shumë i sigurt që pak a shumë edhe Fidan do të pritet edhe nga zonja Osmani dhe nga zoti Kurti. E kuptoj. Falenderoj Kosovë, do kemi lidhje të tjera së bashku për të parë nëse do të ketë edhe ndonjë mesazh. Miroslav Lajçak pas daljes.